Pakur përpara seancës plenare, Kuvendi ka marrë një vendim për pjesëmarrjen e të gjithë deputetëve. Gazmit Bardhi ka njoftuar kolegët e përjashtuar të opozitës se nuk ka asnjë pengesë për të shkuar në seancë në orën 17. Lidhem tani me kolegun Elkys Gjençaj për të marrë të tjera detaje se çfarë do të ndodhë në fakt në këtë seancë parlamentare. Elkys, përshëndetje. Ina, përshëndetje. Pas rreth 60 minutash deputetët do rikthehen në parlamentin e sallës së seancave plenare, ku do të vijojnë me diskutimet për sa i përket në rendit të ditës. Pritet dhe kështu është parashikuar të paktën zyrtarisht një rendite i cili ka të bëjë me diskutimet e deputetëve për problematikat që ata kanë hasur gjatë kontakteve që kanë pasur me elektoratin, me qytetarët gjatë javës së kaluar, një javë e cila është konsideruar javë gjelbërt, nuk ka pasur komisione parlamentare. Ka qenë një javë dedikuar për deputetët që të kontaktojnë me elektoratin. Por në këtë seancë parlamentare të gjithë deputetët dhe ata të përjashtuar do të lejohen të jenë pjesë e kësaj seance parlamentare. Duhet t'i them pak sa historie të shkurtër për sa i përket çështjes së përjashtimit. Në seancën e 19 tetorit kur opozita uzurpoi sallën e Kuvendit pa filluar ende seanca plenare, ajo seancë, ajo pjesë, themi, asaj seance plenare, u zhvilluan me nën shenjën e kaosit. Deputetët e opozitës zunë vendet e kulen ministrat dhe nuk u lejua nisje e punive të seancës plenare. Në këto kushte u njoftuan nga drejtuesja e seancës plenare nën kryetarja e Kuvendit Ermonela Felaj, pezullimi shtyrja e seancës plenare. Nisur nga sjellja e opozitës, majoranca kërkoi përjashtimin nga Kuvendi të 26 deputetëve të opozitës dhe po atë ditë, më datën 19 tetor, u mbledh sekretariati i etikës dhe u mor vendimi në përputhje me kërkesën duke pranuar kërkesën e majorancës për përjashtimin me 10 ditë të deputetëve opozitar. Këtu krijua një përplasje mes majorancës dhe opozitës. Opozita arsyetonte se meqense janë 10 ditë dhe vendimi ishte për 10 ditë përjashtim, 10 ditorshi i përjashtimit përfundonte të dielën pra ditën e djeshme, të dielën që përkonte me datën 29, ndërkohë që majoranca dhe sekretariati etikës kishte njoftuar dhe në faqen zyrtare të parlamentit përjashtimin e deputetëve, pra duke bërë një lexim të rregullores sipas të cilit nëse dita e fundit e përjashtimit qëllon ditë shtunë ose e diel, pra fundjavë ose ditë pushimi, masa shtyhet me një ditë, është në 121 fraksion 1 i rregullores. Pra do të parashikoj që me mendimin e opozitës, edhe dita e sotme do të përfshihet në atë 10 ditëshin e përjashtimit të deputetëve të opozitës, marrë vendimi në sekretariatin e etikës në datën 19 tetor. Por mes ditën e sotme kemi pasur një vendim nga ana e Kuvendit, ku është vendosur që të gjithë deputetët të lejohen të marrin pjesë në seancën plenare të pasdites së sotme, seancë e cila është parashikuar të nisë në orën 17. E kësaj nuk do të kemi përplasje, pasi ishte parashikuar, ishte menduar që mund të kishin përplasje mes deputetëve të opozitës dhe punojësve të gardës në momentin Elkys, që ishte ai parashikim që thash pak më parë. Tani, me kalkulimet që bëm, sigurisht që i korespondonte data 29, pra dita e djeshme që të përfundonte dhe ky afati 10 ditor i këtyre deputetëve të përjashtuar nga seanca parlamentare. Duke përmendur edhe rregulloren, sikundër ju e përmendët, rregullora thotë të kundërtën në kësaj. Tani, çfarë është bëri këtë vendim? Fakti që deputetët e opozitës të drejtuar nga Zoti Bardhi kishin paralajmëruar se mund të kishte edhe përplasje qoftë në ambientet e jashtme ose brenda parlamentit, pra ata do të rriten tonin për të futur, pra kjo e bëri që parlamenti edhe majoranca ta zhbëj këtë vendimin dhe t'i pranoj të gjithë deputetët, 23 deputetët e përjashtuar sot në seancën plenare?
Ina, se çfarë e detyroi kuvendin të mbar këtë vendim për sa i përket lejmit të gjithë deputetëve të opozitës të përjashtuar, atë nuk mund ta themi me saktësi. Por gjithsesi, në fundjavën e kaluar pati një sër deputetësh të opozitës, kujtoj sidomos zoti Gazmend Bardhi, kryet grupit parlamentar të Partisë Demokratike, i cili njoftoi se të gjithë deputetët e opozitës që ishin përjashtuar do të marrin pjesë, do të mbrinë në kuvendin e Shqipërisë për të marrë pjesë në seancën plenare të ditës së hënë, pra që të pritet të nisë në orën 17:00. Nëse mund të bëjmë një opinion, mund të japim një opinion, një analizë, mund të jetë edhe ky shkaku, pra një vendim i kuvendit për të evituar skena të tilla përplasje mes deputetëve, ligjvendësve dhe gardës së Republikës. Pra është një vendim ndoshta për të evituar pikërisht një përplasje të mundshme mes opozitës dhe punonjësve të gardës. Kështu që ky është thjesht një opinion, por vendimi se pse ka ardhur ky vendim mbetet në tagrin e kuvendit dhe duhet të kemi një shpjegim nga kuvendi për sa i përket. Por ky ishte thjesht një shpjegim ndoshta logjik, mund të themi një opinion për sa i përket kësaj vendimare të kuvendit për të lejuar të gjithë deputetët për të marrë pjesë në seancën plenare. Edhe një pyetje të fundit për para se ta mbyllim, a pritet që të ketë sërish tensione brënda seancës parlamentare të ditës së sotme referuar edhe gjithë deklaratave që opozita dhe grupimi i Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha bashkëngjitur me zotin Bardhi, pra qëndrimi që ata do të mbajnë, sepse ata kanë thënë që nuk do të ketë më seanca parlamentare të zakonshme dhe do të ketë tensione. Pritet një gjë e tillë ditën e sotme? Me shumë mundësi kemi pritën të kemi përplasje dhe tension në seancën plenare, marrë në konsiderat gjithçka është deklaruar më herët nga Gazmend Bardhi dhe deputetet e opozitës. Është bërë e qartë se opozita nuk do të lejoj që seancat plenare të zhvillohen në normalitetin e tyre, pasi këmbgulin dhe janë shprehur publikisht se majoranca përmes vendimeve të tyre ka mohuar çdo të drejtë kushtetuese dhe ligjore. Opozita i referohet të gjitha kërkesave që ajo ka bërë zyrtarisht në kuvendin e Shqipërisë për ngritjen e një sër komisioneve hetimore parlamentare. Në këto kushte, opozita e ka bërë publike, e ka bërë të qartë në deklaratat e saj publike, se nuk mund të ketë dhe nuk do të ketë qetësi, pra zhvillime seancash plenare në normalitet. E nisur nga këto deklarata, pritet që edhe seanca e sotme të zhvillohet në shenjën e tensionit dhe përplasjeve politike mes opozitës dhe majorancës. Mirë, Gjys, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe detajet paraprake që përcolle në studio. Sigurisht ne besoj do të kemi lidhje të tjera direkte për të kuptuar dhe për të parë se çfarë pritet të ndodhë në këtë seancë sotme parlamentare. Faleminderit për lidhjen e drejtë për drejtë. Faleminderit ju.